Edhe Enver Hoxha ashtu i ngrinte, i vriste. Është në genetikën e tyre ato. Dhe ata që janë pjesë mbështetës të Edi Ramës sot, dhe ata e dinë që në një moment caktuar ky do t'i godasi. Edhe për sa kohë do të vazhdoj kjo gjë? Edhe për sa kohë do ta ketë mundësinë kryeministri Edi Rama që të bëjë të lëshojë nga një person për të shpëtuar ato të vetat? Atëherë kjo varet nga ne të gjithë bashkë. Mendoj që sot jemi të qartë që Shqipëria nuk mund të vazhdojë më kështu. Ne jemi një vend i begat dhe i bekuar nga Zoti për hir të vërtetës me pasuri të jashtëzakonshme. Por fatkeqësisht jemi mallkuar nga klyshët e bllokut, të cilët e rrjepin këtë vend çdo ditë, të cilët vjedhin qytetarët çdo ditë me inceneratorët, me PPP-t, me koncesionet pafundme. I kanë varfëruar deri në ekstremitet sa sot raportet ndërkombëtare flasin që mbi 50% e qytetarëve shqiptar po shkojnë drejt varfërisë ekstreme. Pa. Në këtë kontekst, sot nuk kam më vend për analiza. Dhe të gjitha paratë që u janë vjedhur shqiptarëve sot janë përdorur për të paguar agjentura dhe ndërkombëtar të korruptuar që thonë që në Shqipëri nuk vjedhet dhe që drejtësia funksionon. Kur ne e dim fare mirë që SPAK-u është thjesht skapi i partisë, që SPAK-u është nën drejtimin e Edi Ramës, dhe prandaj nuk e thret Edi Ramën. Shikoni çfarë po ndodh sot. Departamenti i Drejtësisë po heton. Kongresi Amerikan po heton. Departamenti i Shtetit në Amerikë po heton. Mediat në mbar botën po analizojnë dhe po hetojnë. Kurse skapi i bie fyllit atje. S'bën asgjë. Ky çgojën, sepse nuk mund të marrin hetim shefin e vet. Dhe çfarë bëjnë analistët e Partisë Socialiste? Çfarë bëjnë shërbëtorët e Edi Ramës dhe sklevrit që i quan ai deputet në parlament? Marrin në mbrojtje një lëvizje antikomtare. Një lëvizje që cënoi jo vetëm sigurinë kombëtare të Shqipërisë, por edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe këtë nuk e thot opozita, këtë e thot dosja e Departamentit Drejtësisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Me këtë që po thoni ju, a duhet të hetohet edhe në Amerikë kryeministri Edi Rama? Në Amerikë është në hetim ai. Sepse Rama pretendon që është i pastër nga kjo çështje. Ashtu thotë dhe Megonigo. Sepse thotë në mënyrë të tillë, nëse do të kishte diçka dhe do ishte implikuar, nuk do kursej nga institucionet amerikane. Fjalët e fundit të Çauçeskut ishin që jam i pafajshëm. Edhe Rama si Çauçesku. Jam i pafajshëm. Çdo kriminal kështu thotë, jam i pafajshëm. Edhe Megonigo thotë jam i pafajshëm. Edhe Al Capone thoshte jam i pafajshëm. Edhe Rama thotë jam i pafajshëm. A do dalin të tjera detaje në dritë, mendoni nga gjithë ky implikim që ndoshta do ta implikojnë edhe më tepër kryeministrin Edi Rama? Tani e vërteta është kjo. Prokurorët çojnë tek juria e madhe një pjesë të informacioneve të tyre për të ngritur akuzën, nuk çojnë gjithçka. Çojnë atje disa çështje thelpsore, prova dhe fakte thelpsore për të ngritur akuzën. Pjesën tjetër të provave, dhe kjo është një procedurë sepse e atill është sistemi i drejtësisë në Shtetet e Bashkuara. Pjesën tjetër të provave, ato janë nxjerrin më vonë gjatë gjykimit. Dhe unë mund t'ju them këtë, në dosjen që ka tmerruar botën, në dosjen që është bërë epiqendra e vëmendjes globale, në atë dosje është vetëm 1/3. E çfarë kanë ata sot? Të tjera gjëra që do dalin nga hetimi i FBI-së, që do dalin nga hetimi i Kongresit Amerikan, nga hetimi i Departamentit Drejtësisë Amerikane, nga hetimi i Departamentit Shtetit Amerikan, të tjera do dalin. Por fakti mbetet, çfarë ka ndodhur me Edi Ramën dhe me Gonigal? Ai ka paguar me paratë që u ka vjedhur qytetarëve një agent filorus për të shkatruar dhe për të sulmuar denoncuesit e aferave korruptive të tij. E para, e dyta, ai ka futur thikën pas shpinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duke mos i njoftuar ata dhe e ka detyrim t'i njoftoj sepse jemi aleat, ai është kryeminist i një shteti anëtar NATO-s. Duke mos i njoftuar ata për këtë filorus, se çfarë kërkesash bënte ai këtu? Për oligarkun e Putinit që sot është investitori strategjik i Edvinit, ai i futi thikën pas shpinë Shteteve të Bashkuara, një vendi nga e cila Shqipëria vetëm të mira ka parë. Nga pavarësia Kosovës dhe nga mbajtja e pavarësisë Kosovës, nga presidenti Wilson e deri sot, ky i futi thikën pas shpine. Pse? Sepse ky përfaqëson linjën rusofile në Shqipëri.
Prandaj ne e shohim atë të përqafohet, të puthet me Vučićin një herë në tre ditë. Por nuk takon ai Kosovën. Nuk flet ai për Kosovën. Ai flet vetëm për Serbinë. Ai shkon në samite ndërkombëtare dhe ai kërkon të justifikojë Vučićin, jo të mbrojë Kosovën, jo të mbrojë kryeministrin e Kosovës, përkundrazi sulmon ata, sepse ai përfaqëson këtë linjë. Dhe shpopullimi i Shqipërisë është linjë ruse. Nuk është rastësi, është projekt. Rama po vënë në zbatim atë projekt. Prandaj, dhe është në kundërshtim me aleatin e Shqipërisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës? I futi thikën pas shpine. Dhe do të cënohen në këtë pikë marrëdhëniet mes dy vendeve? Janë cënuar. Deri në çfarë pikë do të shkojnë? Sepse sot çfarë besueshmërie mund të kenë? Deri në çfarë pikë mund të shkojnë këto prishje marrëdhënies? Ai e ka mbyllur. Që do të thotë? Ai Edi Rama e ka mbyllur dhe ne do duhet dhe është një arsye themelore, ne do duhet patjetër që edhe në protestën e 11 shkurtit. Atje ne protestojmë dhe për t'i treguar Shteteve të Bashkuara dhe mbar botës që shqiptarët nuk janë me putinizmat e Edi Ramës, me filorusët e Edi Ramës dhe me Edvinovicin. Nuk kemi punë me këta. Shqiptarët janë një popull pro-amerikan. Dhe do të çojmë së bashku në ndrejtimin e Partisë Demokratike për para vlerat euroatlantike. Ne besojmë tek ato vlera. Ato vlera na mbrojnë ne. Për shkak të atyre vlerave, për shkak të atyre parimeve sot ka Shqipëri. Se pa SBA s'ka Shqipëri. Pa SBA s'ka Kosovë. Kjo është e vërteta. E qartë. Dhe ne duhet t'i tregojmë gjithë botës që shqiptarët janë krah Amerikës, dhe jo siç është Edi Rama. Por duhet largojmë Edi Ramën, dhe ajo ka vetëm një formë. Çfarë implikon konkretisht kryeministin Edi Rama në gjithë këtë çështje dhe çfarë ligjesh ka shkelur Edi Rama me implikimin e tij nëse është i tillë? Në lidhje me marrëdhënien me Charles Megon. Juridikisht, takimi është indicia, paratë janë prova, burgu është dënimi. Kjo është. E ke takuar? Po, je kapur mat. Ke shkelur protokollin? Po, ke shkelur ligjin? Po, sepse nuk e bër transparencë që e ke takuar. Një darkë miqësore ka thënë Rama. Janë katër, nuk janë një dhe Edi Rama thotë i kam takime pune. Deklaroi vetë. Se kur jeni në panik, i nxjerr vetë. Zhytesh me këmbët tua. Dhe ai prandaj është fshehur te vrimë miut, se s'do të flasi, se e di që do të zhytet edhe më shumë. Po shpëton dot ai nga kjo. Por ju thash, takimi është indicia. Është takuar po, ka shkelur protokollin po, ka shkelur ligjin po, sepse duhet ta raportonte që po e takonte. Ku ishin faqësuesit e ambasadës? Asgjë kundi. Pse e takoi këtë njerëj? Pastaj nuk nisesh me avionin privat për qef, se paguajnë taksa pagusit shqiptar atë avion. 22 milionë euro. Dhe prandaj ai nuk donte komision hetimor për udhëtimet e tij me avion, se i dilte me McGonigal. Prandaj e bllokoi, duke shkelur kushtetutën, sepse i dilte me McGonigal. Po sa McGonigal ka ky? Ka pafund me gjitha këto janë faktet cilat mund ta çojnë këtë në këtë çështje në SPAK. Pra janë të mjaftueshme si fakte që SPAK-u të nisi hetimet. Tash në fillim, tu po heton gjithë bota, vetëm SPAK-u nuk heton. Heton FBI-a, po heton Departamenti i Drejtësisë, po heton Departamenti i Shtetit në Amerikë, po heton gjykatat në Amerikë, po heton Prokuroria në Amerikë. SPAK-u këtu s'bën asgjë. SPAK-u këtu hesht, sepse SPAK-u është në drejtimin e Edi Ramës. Kjo është përsa i përket tyre. Por, shiko, mendoj që ka ardhur koha tani, nuk pjafton më të rëndisim problemet. Qytetarët i din problemet, qytetarët i shohin problemet, e ndjejnë në xhepin e tyre, e shikojnë kur djali ikën në kurbet, e shikojnë kur i largojnë fëmijët nga shtëpia se duhet punojnë në Angli, në Gjermani, e shikojnë që kanë merak që kur fëmia i del nga shtëpia sepse këtu është vend mafioz. E shikojnë sepse shohin gjyshrit e tyre që s'kan mundësi të paguajnë ilaçet. E ndjejnë qytetarët, e din se kush është problemi. Ajo është koha për zgjidhje të këtij problemi. Dhe ka vetëm një zgjidhje, dhe ajo është largimi i Edi Ramës. Por nuk ikën Edi Rama duke i thënë